بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Të gjitha falëndërimet janë vetëm për Allahun Xhella Xhelalu, salavatet e dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam. Paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Siç e kemi lajmëruar dhe më parë, jemi futur tek ato katër ligjëratë që kemi thënë për bazat, katër bazat kryesore për edukimin e fëmijëve. Nuk është vetëm për edukimin e fëmijëve dhe për të rinjt që janë, domethënë, në moshën e tyre apo të rinë në Islam. Katër bazat të cilat e bëjnë këtë njerëz të ruaj vetveten, të ruaj identitetin, të forcoj imunitetin e besimit të tij. Fillimisht ishte akidja. Nuk mundet dot një fëmijë musliman të rritet pa akide, të rritet pa besim, të rritet pa diturit e nevojshme dhe bazat kryesore të tauhidit, njohurisë Allahut Xhele Xhelalu. Temi e kemi shpjeguar në radhën e parë. Radhën e dytë folëm për çështjen e adhurimit, sepse Lukmani, djali të vet, porosinë e parë ishte mos i bësh shirk Allahut, të njohësh Zotin siç duhet, të njohësh Allahun Xhele Xhelalu me të drejtat e veta, siç i ka. Pastaj i thot: "Ja buneje aqimi salate", o birim, falë namazin. Pra do dalim te e dyta që bëhet fjalë për adhurimin dhe për këtë folëm në radhën e kalume. Sot inshallah, që është pika e tretë, do të flasim për etikën. Ç'është etika? Pra, është një bazë e tretë për nga numrimi që duhet t'i japim fëmijëve tanë. Etika, normat, rregullat dhe sjellja islame. Do të pajiset ky fëmijë, do të pajiset ky besimtar, do të pajiset ky musliman i ri, do të pajiset ky njeri që don ta besoj Zotin, apo mendojmë ne se duhet ta jetoj jetën i lidhur me Zotin e tij, duhet pajiset patjetër me etikën islame. Është etika islame ajo që u mungon sot jo fëmijëve, u mungon sot shumicës së njerëzve, shumicës së muslimanëve, shumicës së besimtarëve. Ç'është etika në Islam? Ç'është sjellja në Islam? Çfarë janë ato normat dhe rregullat e etikës dhe sjelljes? Mendojmë se në Islam sjellja është thjesht një buzëqeshje, është thjesht domethënë një komunikim me fjalët kyçe që i din që të gjithë njerëzit, si aqove, faleminderit, urdhëroni, që janë, kjo është sjellja në Islam? Atëherë ti po e ngushton Islamin, po e ul shumë, po e ul shumë. Islami është vlerë hyjnore, është një urdhër hyjnor që të ka dhënë Allahu. Vjen nga qielli, vjen nga krijuesi dhe nuk ka kuptim që ta, domethënë, ta përkufizosh etikën dhe sjelljen, domethënë, në Islam, moralin në Islam me gjëra kështu kaq të thjeshta. Që në shumicën e rasteve sot bën për të mashtruar në njëri tjetrin. Nuk ka më sinqeritet. Etika në Islam është vetë sinqeriteti. Etika në Islam është kullimi i zemrës. Etika në Islam është si të forcojmë raportet fillimisht me krijuesin edhe si të jemi në rregull me krijesat e krijuesit. Kjo është etika në Islam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam fillim e lidh çështën me krijuesin. Ku thotë: "Men lam yashkur il qalil lam yashkur il kathir." Kush nuk falenderon të paktën, nuk e falenderon të shumtën. Kur ti nuk mësohesh ti thosh Zotit faleminderit, o Zot qofshin fal për këtë mirësi, sado pak qofshin, do mendosh se kur të bëhesh pasanik i pushtetshëm, e do të jesh falendërues, jo, do të jesh gafil i pakujdesshëm. Kjo është lidhje me Zotin. Pastaj thot, vazhdon me hadithi: "Wa man lam yashkur in-nas lam yashkur Allah." Dhe kush nuk falenderon njerëzit, nuk e ka falendëruar Allahun. Pra fillimisht do jesh mirënjohës me Zotin për begatit që nuk kanë fund. Pastaj do të jesh mirënjohës njerëzve për dobit që ti solli Allahu Xhelle Xhelalu nëpërmjet këtyre njerëzve. Nëse ti do të jesh i mirë me Zotin pa krijesat, nuk bëhesh dot. Pastaj të largohesh nga Zoti, sepse do të jesh i mirë me krijesat, edhe kjo nuk vlen. Fillimisht do të jesh i mirë me Zotin, do të forcosh raportet, komunikimin, sjelljen, etikën, rregullat, normat, ashtu siç duhet, edhe me krijesat Allahu subhanahu wa taala, wa man lam yashkur in-nas lam yashkur Allah. Dhe kush nuk falenderon Allahun xhalle xhelalu, falni, kush nuk falenderon njerëzit, nuk e ka falendëruar Allahun subhanahu wa taala. Prandaj dhe etika në Islam ndahet në dy pjesë ose në dy lloje. E para lidhet gjithçka që bën fjalë për forcimin e raportit krijes-krijues, pastaj forcimin e raporteve dhe sinqeriteti besnikëria që duhet kenë krijesat me njëra tjetrën.
Përsa i përket pjesës së parë, është ajo nuk, do të thonë, nuk është se mundemi do ta ezaurojmë në një ligjërat. Ne inshallah me lejen Allahu xhelle xhelalu pas këtyre ciklit të edukimit dhe të fëmijëve do të flasim edhe për etapat dhe nivelet e fëmijëve pak më vonë inshallah, do të fillojmë me cilësitë e besimtarit. Cilësitë e besimtarit, do të thonë, do i morim një nga një të përmendura në Kur'an, se po të përmendura edhe në hadith dalin shumë, nuk mbaron dot, por të paktën në ajetet kuranore. Si duhet të jetë një besimtar me Allahun xhelle xhelalu? Dhe realisht ka mësime, ka rregulla, ka argumente që njerëzit në përgjithësi nuk i dinë, ose të paktën nuk din ti analizojnë. Ne do të mësojmë që të paktën dim se çfarë, domethënë, çfarë kërkon Zoti prej nesh dhe si të menaxhojmë mirësitë Allahu xhelle xhelalu. Kjo është diçka që kërkon kohë. Kurse do të mjaftohemi sot për, si bazë e tretë, të paktën për fëmijët tanë, për anëtarët e familjes, familjarë në farefisin në përgjithësi dhe muslimanët, po ashtu kur ne shkojmë dhe vim, komunikojmë me ata. Fillimisht e kemi marrë shembull nga Kurani, por nëpërmjet një njeriu të madh, një njeriu të mençur, një njeriu të matur, një njeriu që e zgjodhi Allahu xhelle xhelalu, ai ishte Luqman el Hakim, Luqmani i urt. Që disa thonë është profet, disa thonë nuk është profet, por në kohët e mëparshme Allahu xhelle xhelalu çonte shpallje, çonte inspirime, çonte mësime, çonte udhëzime edhe njerëzve të tjerë të cilët nuk ishin profet. Pra Zoti mësonte, por nuk i urdhëronte që shko tani dhe këtij populli tërhiqe vëmendjen sepse po adhurojnë tjetër kënd përveç Allahut. Nuk është kusht. Në popujt e mëparshëm, me ardhjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çdo gjë u mbyll. Nuk ka më shpallje as për profet, sepse nuk ka më profet dhe nuk zbret më Xhibrili dhe as me lekë të tjerë në për shembull që ti Zoti t'i japi një mësim filanit apo fistekut sepse nuk është profet. Ti flas domethënë njerëzve të mirë edhe pse ata nuk kanë më, është mbyllur. Luqmani fillimisht i tha fëmijët të vet, pra birit të vet, mos i shoqërosh Allahut dhe shpegungte, çështën e akides. Wa aqimi salate, fale namazin. Mos neglizho me namazin. Iku dhe pjesa e praktikës së fesë. Pastaj shikoni tani dhe dëgjoni këshillat e Luqmanit që ia jep në formën e etikës. Dhe aty do të kuptojmë se ç'është etika në të vërtetë. A është thjesht një buzëqeshje apo ti lirojmë vendin ku timin autobus më të mëshuarit? Normal që mund t'ia lirojmë sepse e meriton, nga që ai lodhet më shumë, ti je i ri, nuk e ke problem, ai let ulet. Por nuk është kaq e ngushtë çështja, nuk është kaq e lehtë, domethënë. Thot Luqmani, ja bunej e eqimi salate, o biri im, fale namazin. Pastaj delte etika. Wa mur bil ma'rufi wa nha anil munkar. Urdhëro për të mirë dhe ndalo nga e keqja. Thelbi i etikës islame. Kur ne të kuptojmë, të analizojmë vetë vetën, jemi të sinqert apo jo, sinqeriteti fillon të këshilla. Fillimisht, a do kemi guxim kur ta shikojmë tjetrin, duke bërë një gabim, ti japim këshillin e duhur, apo pa e këshillu fare, e morim të metin e ti dhe shfaqim njerëzve. Nuk ka sinqeritet këtu. Nga ana tjetër, ai personi që e ka të metën, e pranoi këshillin, apo ju i hakërrehet këshillues duke thënë x e di vetëm se ç'a bëj. Nuk u bën e timën këshillu mu. Pra është problem i dy anshëm. Personat që nuk marrin guximin të këshillojnë dhe flasin gjithë ditën mbas shpine, dhe personi që i ka ardhur këshillë, pra i nuk e pranon këshillin. Që të dy kanë probleme me sinqeritetin. Tani, për parë si shpegoj këtë qështën e etikës, du të bëj lidhjen. Përse Luqmani me njëherë pas qështëve takides e lidhi qështën me namazin. Sepse nuk mund të pretendojmë besimin nëse ne nuk praktikojmë atë që dëshmojmë. E para. E dyta, direkt mas praktikës, përse Luqmani e lidhi qështjen duke këshillu dhe porositur birin e ti nga praktik të adhurimeve të ndryshme me njëherë në etikë. Sepse nuk mund të jesh një adhurues i mirë i Allahut xhelle xhelalu nëse nuk e etik. Dhe këtë kush na vërtetoi, cila na vërtetoi? Ja ku kemi ajetin kur ne bëm lidhjen, por ndoshta dikush i mund të thonë, jo Mustafa nuk e ka bërë mirë lidhjen, se kështu mendon ai. Atëherë kemi hadithin e pejgamberit alayhi salatu vesselam, i cili thotë men lam yashkuri nase lam yashkuri la. Kush nuk falenderon njerëzit, nuk e ka falenderu Allahun. Ja ku doli argumenti. Unë e përmenda pak më parë që ti je domethënë si model, megjithatë rikujtojmë përsëri. Kush nuk falenderon njerëzit,
nuk ka falendëruar Allahun. Mund të jesh adhurues i mirë në pamje, kur nuk di cilësh me krijesat e Zotit, atëherë nuk konsiderohesh besimtar i vërtet dhe adhurues i mirë. Andaj dhe lidhja bëhet nëpërmjet këshillës e porosisë së Luqman el-Hakim, Luqmanit të urtë. O birim, fale namazin, praktikoj atë që ti dëshmon. E para, dhe e dyta, nuk mund të jesh adhurues i mirë nëse ti nuk ke etikën e mirë, nëse nuk je pajisur me sjellje dhe moralet e mira. Dhe ku fillon morali i mirë? Fillimisht te sinqeriteti dhe besnikëria që duhet kemi me njëri tjetrin. Të këshillojmë sa të kemi mundësi dhe të pranojmë këshillat që na vijnë. Ky është fillimi i etikës. Thot: "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Urdhëro për të mirën dhe ndalo nga e keqja. Nëse dikush është duke bërë një punë, ndoshta ajo është e mirë, por ka mundësi dhe më mirë, prapë këshilloje. A nëse ka shku mas një punë të keqe, shko dhe këshilloje, për ashtu thot, kujdes, nuk e ka përfundimin e mirë, këtë gjë nuk e donë Zoti, e kështu me radhë, je duke këshillu për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Më njëherë pasaj, wasbir ala ma asabak, dhe duro mundimet që do të vinë. Duro nga sprova të ndryshme, dhe kjo do ta lidh inshallah me etapën e katërt që është në formimin e personalitetit. Vazhdojmë te etika. Thot: "Wala tusair khaddaka lin-nasi." Mos ja kthe faqen tënde anash njerëzve. Njeriu don të buzqesh, don të komunikoj me ty, don të flas me ty dhe ti i ngrys vetullat apo i kthen shpinën ose i kthen faqen. E ka përmend Allahu xhele xhele në Kur'an, është pjesë e etikës. Shikoje me çfarë këshillash i drejtohet Luqmani birit vet. Është pjesë e sjelljes së moralit islam. Pse? Sepse në këtë lloj forme ty, do të thon, ty të duket vetë dikushi, do shkosh në arrogancë dhe mendimësi në formën e përçmimit dhe në vlerësimit të personit tjetër. Atëherë çupa, nëse unë do të veproj në këtë mënyrë, i bie që unë jam nda prej teje. Por nëse jam nda unë prej teje, do ndahen dhe dy të tjerë, do ndahen dhe katër të tjerë, ashtu si kur janë ndarë sot muslimanët, dhe për rjedhoj do të ikë fuqia atyre. Do të ikë bekimi që ka dhënë Allahu Xhelle Xhelalu dhe nuk do të kenë më vizion për bashkë. Ajo që po ndodh sot në mesin e muslimanëve. Pasaj thot: "Wala tamshi fil ardi maraha." Mos ecë nëpër tokë me mendjemësi. Mos mendo se je dikushi, mos mendo se ti ke gjëra që nuk i kanë të tjerët, mos i nënvlerëso të tjerët, mos i nënçmo të tjerët, mos i nënvlerëso të mirat dhe begatit Allahut subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Dhe të shikoni tani mënyrën se si e fut etikën në zemrën e birit vet nëpërmjet ndërgjegjes dhe jo nëpërmjet frikës me njëra. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në edukimin sidomos të fëmijëve të vegjël, të rinjve, sidomos të rinjve në islam, kur futen. Pra, shiko, kjo njerëzit ose kanë frikë nga zjarri i xhenemit, ose kanë frikë nga ligjet në jetën e kësaj bote. Jo fillim, ky është fundi. Kujdes se ka dhe ligj. Kujdes se ka dhe masë ndëshkimore. Apo jo? Jo, kjo është e fundi që mund të përmendet. Fillimisht ti do të kurosh ndërgjegjen e ti. Ti do të pastrosh ndërgjegjen e ti. Dhe si pastrosh ndërgjegja, shikoni se si vijon ajeti, sa bukur e porosit Luqmani birin e vet. Thot: "Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Vërtet Allahu xhelle xhelalu nuk e don atë njeri i cili mburret, tregohet me ndjemall, duke ulur pra të tjerët dhe duke nënvlerësuar të tjerët. Ai po flet për mendjemësinë, nuk thotë që mendjemësia të çon në zjarr. Jo, thot Allahu nuk e don mendjemësinë. Pra ai rob i Zotit, a e don Allahun xhelle xhelalu? Tani unë do t'jap dy panorama. Luqmanin duke i folur birit vet, pejgamberi Muhammed sallallahu alajhi wasallam duke i folur sahabëve të cilët ishin të mëdhej. E transmeton Muslimi nga Abdullah ibn Mas'udi. Thot pejgamberi alayhi salatu vesselam: "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr." Nuk do të futen në xhennet ai që ka në zemrën e tij një grimcë nga mendjemësia. Shikoje çfarë metode ka zgjedhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me Abdullah ibn Mas'udin. Dhe të pranishmit që ishin Abu Bekri, Omeri, ku diun kush ka qenë në xhami njerëz të mëdhej. Shikoj tani Luqmanin ku i drejtohet një fëmijë të vogël. Thot: "O biri im, mos shko në mendjemësi. Mos e çon vetveten tënde në mburrë dhe krenari, domethënë duke ulur të tjerët sepse këtë nuk e don Allahu." Çfarë dallimi ka kjo me këtë? Mosha, asgjë tjetër. Mosha e vogël ka trajtohet tjetër lloj. Kurse këta tjerët që janë rritur me fjalë nuk e çfarë ti flasësh më për ndërgjegje. Normal që edhe këto kanë nevojë të pastrojnë ndërgjegjen e tyre, por do të flasësh drejt për drejt për xhenetin, drejt për drejt për xhehenemin, drejt për drejt për dënimin, siç ka folur Allahu i Madhërisëm në shumë prej ajeteve kuranore. Kurse kur flitet për fëmijët e vegjël, nuk është e nevojshme
Nuk është e nevojshme që t'ja përmendësh zjarrin fëmijëve 5 herë në ditë. Jo. Trajtimi i fëmijëve, komunikimi me fëmijët, ja ku kemi ajetet kuranore se çfarë ka ruajtur Zoti nga Lukmani për birin e vet në porositë e tij. Janë transmetuar porositë të ndryshme, këshilla të ndryshme të Lukmanit për birin e tij. Mirpo, shumica janë të dobta. Edhe çuditshme është se muslimanët shkojnë, gërmojnë, marrin këto lloj porosish të ndryshme që nuk kanë zinxhir transmetuesish të saktë, nuk janë të sakta, pra janë të dobta dhe don të shkojnë mas atyre dhe lejn pikërisht këto këshilla madhështore që ka përmend Zoti në Kur'an. Hajde merru vesh tash me njerëzit. Pra, aleikum selam, rahmetullahi berekat. Ne fillimisht kemi nevojë që të drejtohemi në një drejtim, pastaj të punojmë brenda këtij drejtimi. Pra përgjësia dhe ngarkesa është shumë e madhe. Vërtet Allahu nuk e don atë njëri i cili e qon vetë vetën e ti në mburje, në arogancë dhe në mendje mësi. Shikoje tani, vion etika, morali dhe sjellja e Lukmanit, dhe më thonë porosit që jep djalit të vetë. Waqsid fi mashyika, ecë thot në formën më të mirë. Ate duke rritur ekuilibrin. Dhe këtë e ka përmend Zoti në Kur'an në një ajet tjetër, wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Robrit e Allahut janë ata të cilët kur ecin në rrugë, ecin të përulur. Ç'është përulja këtu? Përulësia që tregon krijesa në raport me krijuesin. Nuk bërtet kot në kot, nuk shand ofendon kot në kot, nuk do të ngacmojë njerëzit pa lidhje. E ku ta diun lëllë gjyrash, por ose ji i dobishëm me njerëzit duke u mundu me gjithë energjitë tua, ose shikon rrugën tate në përullësi sepse si për ke kryusin. Kjo është ajo që do në të regoj Allahu i madhrishëm në këta jetë kuranor. Dhe mënyrën pasaj në të regon sepse shko, ecë në formën më të mirë, ecë dhe më thënë me etikën ashtu si shduhet. Shumë njerëzit nuk mund të kuptojnë, do në shembol, vion shembolin me njëherë, ku thot, waghdut min sautika, ule zërin tënd. Pra, do në dalësh në lagje, dhe unë kam një person këtu afër, du të komunikoj dot, edhe pse kam afër, nuk e marrë vesh, sepse njoni, edhe pse është 50 metrë nga mu, nuk më lënë dot të njoj. Ajde merru veshti. Aje është 50 metrë lagmeje, bërtet aj shumë, bën zhurm, zhurmus, si njëri, nga kati 5 atje ku është bifjall, nuk më lënë mund të merrë vesh me rubin tim, mrena shpis time. Mos e ngri zërin, thot, gjojët e njësi i përfundon. Inë enkar el asuat, le sautu el hamir. Sepse zëri me i shëmtuar, është zëri i gomarit. Zëri me i shëmtuar, është zëri i gomerve. Përse ka ardhur me këtë shembull Lukmani? Sepse në historinë, gjithmon, askushin nuk ka dalë të lavdëroj pëllitjen e gomerve. U krymë, jo vetëm kaqë, por ka ardhur në hadithë. Kur të dëgjoni pëllitin e gomerve, thot pejgamberi, alehi salatu vë salam, ta awadhu billahi min e shejtan. Kërkoni mbrojtë Allah nga shejtani, sepse gomerët kanë parë shejtanët. Dhe kur të dëgjoni zërin e gjelit, e kundërta, lutin e Allahut për vlera dhe mirësi, për begatit ju japë, sepse gjelat, thot, kanë parë melekët. Gjelat kanë parë melekët. Pra, ndryshimi i disa kafshë. Që i ka bërë Allahut gjele gjelat? Disa kafshë, dhe më thonë, kanë këtë loj, që thëmë unë, kështu i ka kryu në këtë loj forme, disa kafshë tjera në këtë loj forme. Por, qështja e mirë në këtu, dhe më thonë, është se ne të marim shembuj nga këto porosi. Mos e ngrej zërin, sepse nëse bëtë fjallë për me ngrej zërin, gomari pëllet më shumë, por nuk ka në i pëlliti që u pëlqen njerëzve. Nuk ka diçka mi fjallë mbres lënëse, nuk ka diçka tërheqëse, nuk ka diçka mahnitëse. Këtu tani, për s'dyti herë, shikojmë mënyrën se si Lukmani po punon me ndërgjegjen e kujt, e djalit vetë. Pra mos e ngri zërin, sepse zëri i lartë do të bëjë ty që të futen zjarë gjenimit. Jo, absolutisht. Për sëri duke kuruar ndërgjegjen e vetë, duke thënë sepse nuk shkon për hije ty. Nuk të përshtatë të ty o biri im që i adhuruës e Allahu Gjelle Gjelalu të përtasër si kur përtasin kafshët. Të pëllasër si kur pëllet gomari, e kështë më rralë. Jo, ti e njëri. Njëri u përmen Zotin. Njëri u këshillon. Njëri u shidubishëm. Njëri u mundohet të meret vesh. Njëri u mundohet të gjithë zgjidhja. Edhe nëse
mund të nevrikosësh për momentin, kemi etikën tjetër që ka ardhur në hadith pejgamberit alayhi salatu vesselam. Fillimisht thot la taqdab, mos u nervozo. Fjala mos u nervozo nuk është vajib. A e dini pse? Sepse njeriu patjetër që të nervozohet, ndryshe është i vlon gjaku këtij dhe ndryshe i vlon gjaku këtij tjetrit. Nuk janë të gjithë njerëzit njësoj, por kjo është shkalla më e mirë. Nëse arrin të mos nervozohesh fare, ajo është më e mira. Por nëse nervozohesh, çfarë do bësh? Ka ardhur hadithi tjetër. Thot pejgamberi alayhi salatu selam, nëse jeni në këmbë, ulu. Ose edhe mund të shtrihesh fare, të gjesh një fjalë, një lëm mbështetje aty për dhe. Edhe ikën, domethënë, sepse gjithmonë gjaku e bën njeriu, pra, çarkullon dhe njeriu do të ngufojë. Dhe sa më shumë të çohesh, aq më keq merr. Ulu, qetçohesh. Shtrihu fare, veje kokën në gjimnastik apo diku në sejadë në xhami ku ti jesh me një fjalë, do të qetçohesh. Për ndryshe je pushtuar nga shejtani, s'ka mundësi tjetër. Je pushtuar nga xhindët, nuk ka mundësi tjetër. Pra kjo është mënyra se si Lukmani është duke këshillu, është duke përsëritur birin e vet. Këto janë këshilla për gjithë ne. Nëse duam të rrim identitetin ton, nëse duam të rrim imunitetin e fortë të besimit ton, islamin ton dhe gjithçka që na ka dhënë Allahu xhelle xhelalu, të mundohemi të pajisemi me këto cilësi. Fillimisht mos të neglizhojmë në çështën e akidës, se lexojmë një libër në akide dhe nuk lexojmë më. Jo, vazhdimisht duhet kemi lidhje me akiden. Vazhdimisht duhet kemi kujdes me praktikat, me adhurimet. Dhe vazhdimisht do të punojmë me njëri tjetrin, duke këshilluar njëri tjetrin për etikën, normat e ndryshme. Tani do të shikojmë një hadith tjetër, si e ka trajtuar, po dalim nga Lukmani tani, tek zotria gjithë profetve. A ishtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, mënyrën se si e ka trajtuar çështjen e etikës me moshat e vogla, me fëmijët e vetë. Jo me fëmijët e vetë, do më thonë, të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pas 7 fëmijë. 6 i kanë vdekur sa ishte vetë gjallë. Vetëm një që ka rrit më shumë ka qenë Fatimia radhiyallahu anha dhe ajo vdiq 6 muaj pas vdiqjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që nëse do të thoni është provu pejgamberi, është provu në të gjitha format, deri edhe te fëmijët e vet, nga 7 i vdiqën 6. Pra me sytë vet pa vdekjen e 6 fëmijëve. Ka vdekur, madje jo vetëm kaq, por e mori një ditë Fatimen dhe i thotë: "Ti do të jesh e para që do të vish pas meje nga familja ime. Ti do të jesh e para." Pra mas vdekjes time, i pari që do të vdes nga fisi ynë, do të jesh ti. A thuhet se u mërzit Fatimia? Nuk ka pse të përzitet një besimtare. Do të shkoj me babën e vet, me pejgamberin alayhi salatu wassalam, po bëhet fjalë për besimtare të forta. Andaj dhe pejgamberi nuk i kishte, domethënë, sprova, se Zoti ti çon sprovat aq sa ti duron. Ose ti çon sprovat për me dënu, kjo është çështë tjetër. A nëse bëhet fjalë që Allahu xhelle xhelalu don të bëjë ty shembull për tjerët, e ka bërë fillimisht pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam shembull për tjerët, jo vetëm që i vdiqin 6, por lajmëroi edhe vdekjen e 7. 6, më thënë, nuk i tha për 6 muaj, por shumë shpejt mas meje do të vish edhe ti pra në ahiret. Ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ulur bashkë me njerëz. Në mesin e njerëzve dhe ka qenë sunet traditë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që hanin të gjithë bashkë. Jo vetëm ai me anëtarët e familjes, që neve duhet ta zbatojmë këtë sidomos me fëmijët, por edhe me njerëz të tjerë kuftohej gjithmonë i tubonte njerëzit të hanë gjithë në një vend. Se aty zbret bekimi Allahu subhanahu wa taala, do ta sqaroj, do ta zbërthej këtë çështje shumë e rëndësishme. Pra një prej haditheve, se nuk marrin hadithet. Pra nuk e mbyllim dot me një 40 minutash apo me një 50 minutash. Thotë: "Ja gulamu, kishte një fëmijë të vogël i cili po e çonte durët pra tek ena, e cila ishte vendosur aty dhe po hanin të gjithë së bashku, e vendoste dorën me fjalë sa këtej sa andej. Nuk ishte etik në të ngrënë." Atëre, pejgamberi alayhi salatu më thot: "Ja gulamu semillah." O djali i vogël, thot, thuj bismillah kur të hash ushqimin. E para. Ai tha bismillah. Ka pas një rast tjetër ku i thot pejgamberi se një të madhi, thot: "Ha me djathën." Se i pahandë me të madhën ha shejtani. "La astatia." Thaj, nuk mundem. Transmetuesi thotë e tha në formën e mendimasisë. Me fjalë çpunket me mua ai si demon, nuk e bëj dot. Pra nuk do të dot krahun ai, në rregull. "La astatate." As mos paç mundsi. Edhe nuk ka pasur mundësi të hante më dorën mat, pra sa qëndronte aty. Ky ishte dënimi i mendimasisë drejt për drejt. Jo pejgamberi s.a.s. për mesajin që sel Allahu Gjelle Gjelalu në përmet pejgamberit alihi salatu wasalam. Kurse në trajtimin e fëmive,
Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot ja gulamu sallallahu, o djali i vogël thuj bismillah. Mas i thot bismillah, wa kul bi yaminik, dhe ha me dorën e djathtë. Pastaj thot wa kul mimma yalika, dhe ha atë që ke përpara. Pra mos i çot durrët sa ndej këtej. Pse? A mendoni se kjo është thjesht një etik që lidhet domethënë që shika, ti ke ushimin tatë aty, ai ti ushimin e vet, një mi të psika që nxjithë, nuk është ka që me pjata për shkak se cili me vetë. Jo, jo. Po të paktën ajo që më takon mua përpara. Pse? Si është një etik kështu domethënë që mos lëvrin durrët sa ndej këtej? Jo, lidhet me sinqeritetin. Sepse në hadith tjetër na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam se bekimi el baraka, jo bereqeti, se në bereqeti thimi grurit, millit, pra drithrave dhe ushimeve që jo, baraka në arabisht, bereqet do i thënë bekimit Allahu xhelel xhelalu. Sepse bekimi thot zbret në mesin e ushqimit. Dhe kur ti shkon pastaj me e merr, ç'a ndodh? Ti mund ta marrësh bekimin e tjerëve, edhe të tjerët han në formë fizike, por begatitë në vërtet e ka marrë mirë filani. Atëherë të shkojmë bashkërisht tek bekimi. Un pak, ky pak, ai pak, secili dhe takohemi në fund fare në mesin e ushqimit. Secili merr ai sa ka caktuar Allahu xhelel xhelalu. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që un mendoj për ty, ti mendon për mua, ne mendojmë për njëri tjetrin. Ky është sinqeriteti. Ky është sinqeriteti, sepse Islami fillim dhe mbarim fillon dhe mbaron me sinqeritet. Ne kemi hadithin e Muslimit ku na tregon pejgamberi alayhi salatu wasalam që Islami është 70 e sa deg. Hadithi që është i mirë njohur. Dega më e lartë thot a'laha është fjala la ilaha illa Allah. Pra fjala e besimit, fjala e tauhidit. Një shmëri së Allahu xhelel xhelalu, pra lidhje me Zotin. Pastaj në fund fare çfarë thot pejgamberi sën dhe dega e fundit, çfarë është? Imatatul edha ani tariq, heqja pengesës nga rruga. Ka përmendur degën e parë dhe ka përmendur degën e fundit. Lidhja çfarë bëhet? Fillon me sinqeritet, mbaron me sinqeritet. Fillimi sinqeritet me krijuesin, në fund fare sinqeritet me krijesat. U kry çështja. Besim dhe praktik. Praktik dhe etik në të gjitha format e veta. Islami lidh çështën me sinqeritetin. E lidh çështën me besnikërinë. To janë gjëra madhështore që duhet ti mbajmë mend gjatë gjithë jetës tonë. Mos mendojmë se po dëgjojmë hoxhën, o hoxha foli bukur sot, ose dikush i thotë da sot nuk e di, si që nuk na pëlqeu fare. Kjo nuk është çështje tifozërie dhe as çështje pëlqimi. Çështja është atë marrim diçka ta veprojmë, atë marrim diçka ta ndrojmë një gabim që kemi, atë përfitojmë diçka që ta kemi për jetën tonë, për ahiretin tonë, për xhenetin tonë e kështu me radhë. Fillon dhe mbaron tham dhe mbaron çështën islam me gjitha, me besimin, me praktikën, me etikën, gjithçka me sinqeritet. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i thot o djalosh thuj bismillah, pse don t'i jap rëndësi bismillahs? Sepse në atë ushim kur thuhet bismillah së pari është për zënë shejtani. Ka ardhur hadithi tjetër që na tregon këtë. E dyta, do të zbres bekimi Allahut xhelle xhelalu. Mirë, pa i bekim që do të zbres nuk duhet të jetë vetëm për ty. Nuk duhet ta mendoj bekimin se do të vi vetëm për mua. Ne do të mendojmë për njëri tjetrin. A kuptuam tani që në edukimin që i bën pejgamberi së një fëmijë të vogël ka futur në mes çështën e besnikërisë dhe sinqeritetit, po të analizojmë me vëmendje, por se ja që ne i lexojmë hadithet ose disa prej ajeteve kuranore dhe kuptojmë një kuptim kështu të përgjithshëm, edhe mendojmë pastaj si mi bërt të dishëm. Jo, jo. Çështja është gjithçka te analiza. Analizo gjithçka fillimisht e kuptova apo jo. Urtësit në të njëjtën kohë. Pastaj analizo vetveten a jeti prej atyre që ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose jo. Kjo është çështje domethënë që lidhet me etikën e vërtet. Pra, kaluam nga Lukmani, porosit që ja tha domethënë birit të vet, pastaj nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mënyrën se si e trajtonte profeti sallallahu alaihi wasallam çështën e etikës tek fëmijët, domethënë tek fëmijët e vegjël. Në të njëjtën kohë, pejgamberi alaihi salatu wasalam ishte ai që e mori Ibn Abbasin kur ishte i vogël dhe i tha: "Ja gulamu, ihfazillaha yahfazuka." O djalosh, ruaj kufit Allahut që Allahu të ruaj ty. Kufit e Zotit ne e kemi shpjeguar këtë faktikisht tek pjesa e ligjërata e parë që lidhet me drejtat e Zotit. Mirë po, Allahu i madhërisëm kur të ka dhënë ty urdhra hynor dhe të ka ndalu ty nga disa gjëra,
nuk lidhen drejt për drejt që të gjitha me Allahun, por shumica atyre lidhet me krijesat Allahut xhele xhelalu. Çka do të thotë se kjo këshill e Ibn nga e pejgamberit alayhi salatu selam drejtuar Ibn Abbasit është në dy dimensione. Dimensioni i parë, ruaj kufijtë e Zotit se çfarë kërkon Zoti prej teje, mos dil nga kufit dhe ruaj kufijtë Allahut xhele xhelalu ti në raport me krijesat e Zotit. Atëherë na doli tani një fjalë gjithë përfshirëse, përmbledhëse e pejgamberit alayhi salatu selam në edukimin e Ibn Abbasit që ishte i vogël në atë kohë për të pasur një besim të mirë me Zotin dhe një sjellje të mirë me krijesat Allahut xhele xhelalu, andaj dhe pjesë e edukimit të fëmijëve dhe të rinjve dhe antarëve të familjes, gjithçka që kemi është që të numërojmë një për një sa kena mundësi ndalesat që kanë ardhur në Islam. Qofshin ato ndalesa që lidhen me mekruhin, pra diçka që është e papëlqyeshme, akoma nuk ka shkuar në gjuna, apo qofshin ato ndalesa të cilat lidhen me haramet me fjalë që janë standarde ose me gjunahat e mëdha, deri dhe të shirku që e ka përmend Luqmani birit të vet, mos i bëj Allahu xhele xhelalu shok dhe ortak në besimin dhe adhurimin tënd. Pra, po cilat janë ato ndalesa? Tani ne kemi nevojë për dituri. Atëherë ku ti gjejmë këto ndalesa? Kurani shumë i përgjithshëm për ndalesat. E ka një ndalesë këtu dhe e sjell një ndalesë mas një sure tjetër. Pra Kurani është një libër i përgjithshëm për udhëzimin. Atëherë ndalesat kanë ardhur në imtësi, në detaje në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ndoshta nuk janë përkthyer librat e dur në gjuhën shqipe. Pyet hoxhallar, pyet ata që janë më dishëm se ty, më tregon ndalesat kryesore, çfarë ndalesash duhet kemi ne gjatë ditës, gjatë 24 orëshit, domethënë gjatë jetesës së përditshme, për çfarë, nga cilat gjëra na ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Dhe fillimisht në këto ndalesa duhet të do të flasim për to, ti shpjegojmë ato brenda familjes tonë, fëmijëve tanë, pastaj njerëzve të tjerë e kështu me radhë. Të çështja, sidomos të fëmijëve që është shumë delikate, mirë është pastaj njeriu besimtari, muslimani të gjejë ato metodat e edukimit, domethënë nga ana teknike. Të gjejë disa mekanizma që e bën fëmijën jo vetëm të marrë teori, por dhe i të praktikojë, siç ishte çështja e besimit, të akides, si që e kemi shpjeguar në ligjëratën e parë, me praktikën, namazin e kështu me radhë. Atëherë të çështja e etikës, mos e ngarkoni gjithmonë antarët e familjes apo fëmijët e vegjël që boje këtë mo kujdes çu ka thënë Allahu xhele xhelalu, por mundohu siç ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Ka folur, por ka edukuar dhe në heshtje. Ka edukuar në heshtje pejgamberi alayhi salatu selam. Kemi formën më të mirë të Abdullah ibn Abbasit, i cili kishte shkuar natën në shtëpi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për me pa adhurimin e tij, dhe gjoja po flente gjum. Sa po pa që pejgamberi ishte çu, u çu dhe ky. Ai mori abdes dhe ky. Shiça fëmish. Kush fëmijë? Abdullah ibn Abbasi. Ishte ai fëmia që Allah, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha: "Ihfazillahi yahfazuka." Ruaj kufijt Allahu dhe Allahu do të ruaj ty. Domethënë një fëmijë që përflet me fjalë madhështore, me fjalë që i përkasin të rriturve, atëherë ky fëmijë u mësu, po u mësu. Si u mësu? Shkonte te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të falej natën, ai shkonte në vizitë, jo ai ishte në shtëpi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, vetëm gjente mënyrën se si falej profeti sallallahu alajhi wasallam. Transmeton Buhari dhe Muslimi. Kur u lidh në namazin e natës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai menjëherë shkon dhe lidhet mas tij. Por lidhet në krahun e majt dhe në krahun e djathtë. Në namaz është ndaluar me të flasësh. Por edhe të lidhësh në krahun e majt nuk është nga norma dhe rregullat e faljes. Çfarë duhet bër? Ashtu duke këndu, e ka marr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me dorën e majt, pastaj e ka kap me djathën dhe e ka çu këtu. Edhe kanë falë të dy namazin e natës. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Ti ishin në njëri për nesh, do ta shtynte se e kam ndaluar të flas namaz edhe do t'i bëj shtyme. Edhe sa t'jap selam, do t'i përtas. Çdeshe ti që u lidhe me mua? Pse u zgjove natën kështu më radh? Se kështu jemi gatu. Deshëm apo s'deshëm, Zoti na fal gabimet tona. Kështu jemi gatu, jo, e mori. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fëmijët e vegjël, a nuk ishte pejgamberi alayhi salatu wasalam ai i cili e merrte fëmijën e vogël në krah, në namaz, në xhami, e merrte sa ishte në kam, rritën në kam. Kur shkonte në ruku, përkulej. Dhe kur shkonte në sejdë, edhe domethënë kur përkulej dhe shkonte poshtë pejgamberi alayhi salatu wasalam, e lente më njan. Fëmia dhe mund të lëvizë dhe mund të qante. Kur qohej në këmbë e merrte përsëri në krah pejgamberit sa më dhe u falte bashkë me te. Kjo është edukata, toleranca, butësia, mëshira, dashamirësia e pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam. Jo thjesht sepse donte të tregonte që ishte njëri i mirë, por kjo ka lidhje drejt për drejt me edukimin e brezave, me edukimin e fëmijëve, me edukimin e, pra,
Enesi çfarë thot? I kam shërby pejgamberit alaihi salatu selam 10 vjet. U harrosha thot në porositë që mjepte. Pra, merre këtë, çoj filan vet. I jepte urdhra ndyshën porosi. Dhe unë u harroja thot me fëmijët e Medinës. Dhe e vonoja çështjen. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi salam asnjëherë nuk ka thënë në jetën e vet pse e bën këtë duke i bërtit domethën. Tu ka diçka interesante që ne duhet ta kuptojmë. Po mirë, po ne pse i bërtasim fëmijëve tan? Pse nuk e ndjekim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Ka dhe diçka, ka një gabim teknik që ne nuk duam ta kuptojmë ose nuk e dim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jepte porosi Enesit sa ishte vogël 10 vjeç. I jepte porosi dhe nuk i jepte detyra të mëdha. Detyrat e mëdha i jepte Aliut, i jepte Abbasit, i jepte Khalidit, i jepte Omerit, i jepte Bubekrit, ka pas njerëz mëdhej për këtë punë. Por i jepte detyra të vogla që dhe nëse do të kishte çalime, do të kishte në i mungesë koreksie kështu më radhë, nuk e meriton të ti bërtisi aj shumë si kur ka hedhë një shpinë tokë. Pa kjo është rëndësishme. Edhe ne do dim se si ti urdhërojmë fëmijët. Mos i urdhëroni fëmijët për gjëra të mëdha dhe për rjedhoj pastaj ai fëmijë është. Nuk ka kapacitetin tënd dhe nuk e kupton dhe nuk e percepton si e percepton ti. Ai mund ta marrë një libër dhe e gris fare atë libër mezi e ke ble. Mund shkon me atë libër se kam libra në shtëpi, po ti mund të kesh një vazë që ka bëj 150 euro. Ta thyn fare. Ta bën cop cop. Atë ç'e di bash? Do shkosh celularit, vllajt i djeg celularit. Po, celularit për shembull. Po po i kanë qef edhe baba ka qef dhe fëmia ka qef. Pra edhe baba ka qef që mos ja thyn celularin. Dhe atëre pse më vjen i bërtasin fëmijëve? Atëre kur ja lënë në dorë, fëmia mund të hedhë nga kati pest. Fëmia mund të hedhën kosh plerave. Fëmia mund të gjujë me çekish, domethënë, sepse nuk e kupton. Pra, duhet të jesh mekanizmat që përmendëm pak më parë, duhet të jenë të tillë. Je ti ai i cili do të zgjedhësh, do të zgjedhësh veprimet e tua siç duhet, lër disa detyra të vogla fëmijëve në mënyrë që mos i ngarkosh me gjëra të mëdha dhe pastaj ti bërtasësh, edhe më fani po japim këtë shembull të dalë si Nastradini, që thotë, edhe ne qeshim, e morim për urtësi të madhe, unë e rra fëmin mi fjalë para se ta bëj fajin, që mos ta bëj fajin. Nastradini, ora s'ka islami fare kësë prallash. Islami nuk ka pralla. Edhe pse Nastradini në zanafillin e vet ka pas porosi, ka qenë një figur tek realisht nuk ka qenë të Osmanët, Nastradini ka qenë të Arabët. Por Osmanët, kur e qunë në kulturën e traditën e vet, e qytë Nastradin. Edhe neve Nasirudin, edhe neve në erdi Nastradin pasaj. Në shqiptarve. E rëndësishme, ka qenë, do më thonë, figura e një hoxhet pa njohur, i cili vazhdimisht porosiste dhe vinte me fjalë të urta. Me kalimin e kohës, pastaj si gjithmonë shqiptarët që emrin Ali do e kthej Liu, e kthej dhe Nasradin me fjalë Gallat, edhe do marrin edhe pastaj këto proverbra të gjojë dhe fjalë të urta që vinë domethënë realisht nuk kanë lidhje fare me Islamin. Përse ne jemi, pra, tham shpar, përse shkojmë mas haditheve të dopta dhe të trilluara, gjoje se me çfarë e ka këshillu Lukmani birin e vet dhe nuk marrim këshillat e Lukmanit që ka përmend Zotin Kur'an. Mazallah se e kënojmë surën Lukman. Ka një sure me emrin e Lukmanit për këtë gjë. Sepse shejtani këtë punë ka. Ekzistojnë ajetet, ekzistojnë hadithet sakta, ne do shkojmë gjithmonë te hadithet e trilluara dhe në fund fare ankohemi pastaj për mungesën e etikës. Ashtu si shduhet apo ashtu si kur e kërkon Allahu i madhërishëm nga ne. Çështja kryesore ishte që të kemi parasysh mënyrën se si ti qasim i fëmijës në bazën e etikës. Baza e tre tham që është etika. Shembuj nuk bim dot më tepër sepse do të marrim 4-5 ligjërata, është e panevojshme domethënë. Atëre, radhën që do të vijmë lejon Allahu xhela xhelalu ka ngelur baza e katërt, formimi i personalitetit të fëmijës. I dham akiden, i dham praktikën, nga namazi dhe të tjerat, etikën, dhe i ka ngelur të shikto të treja, nuk do të ketë sukses ky fëmijë kur të rritet, nuk do të jetë vetvetja, nëse bashkë me këto treja, ne nuk do të formojmë siç duhet personalitetin e këtij fëmije. Janë të prapë, janë të lëvizshëm, ne e dimë shumë mirë, por duhet punu që të marrë një lloj personaliteti, të jenë fëmijë që të rriten me karakter të fortë, të mirë dhe do të bëjnë punë të mëdha kur të rriten. Mos i shiko domethënë që mund të kenë prapësina me kalimin me kështu domethënë në jetën e përditshme, mjafton që ne të mundohemi të edukojmë dhe do të shikosh resurset e këtyre fëmijëve pasaj kur të rriten me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.